Tha kur unë zjarri xhenemit, mas e krijoi Zoti për herë të parë, 1000 vjet ka qenë i bardh, 1000 vjet u boi kush dhe 1000 vjet e treta u nxi dhe vazhdon të jetë i zi deri sot të kësaj dite. Vetëm i Zoti vëllezër në disë ç'është xhenemi. Ne dim shumë pak për zjarrin e xhenemit. Të gjitha zjarret që ti ke në gjunë jetën e kësaj bote që ekzistojnë në krahasim me xhenemin janë 1.7 vjeta ose 1.69. Me yje, me çfarë ka të zjarra në këtë botë, me vulkane, me çfarë do gjëje që të ndizet dhe është zjarr në këtë botë, po të mlidhet me i vend, xhenemi është shumëzim 69 ose shumëzim 7 vjet, dy ative. Domethënë njeriu nuk mund ta imagjinojë xhenemin. Për këtë arsye vetmja gjë që qetëson xhenemin çfarë është? Në hadithin e sakt, fejedhau rabbul izzeti qadamahu alej. I dhe Zoti komën se nuk ka gjo që e manë gjenemi në vlezën. Allah unë rrujë për gjenemi. Qardo që ti mund të kesh parë në këtë botë, gjenemi është shumëzim, pra si kur të mlidhëshin gjitha bashkë, shumëzim 69 apo shumëzim 7 vjetë.